Mirë ngjesh gjithë edhe një herë. Faleminderit për prezencën në këto orë të hershme të ngjeshit. E kemi ftuar këtë konferencë për media t'ju informojmë juve dhe përmes juve gjithë qytetarët për veprimet e qeverisë gjatë këtyre 4 muajve të qeverisë dhe në veçanti vendimet që kemi marrë gjatë ditëve të fundit. E kam theksu edhe herave tjera, e kemi marrë qeverisë në një gjendje tepër të vështirë, ndoshta situata më vështirë në 20 vitet e fundit në Kosovë, sigurisht për shkak të situatës me pandemi, me problemet ekonomike, si rezultati i pandemisë, por dhe të shkaktuara nga politika jo adekuate në fushën ekonomisë, e në veçanti edhe sa i përket izolimit ndërkombëtar që u shkaktu nga një formë e qeverisjes në Kosovë në pjesën e parë të këtij viti dhe me probleme tjera gjithashtu që lidhen me ligjshmërinë dhe kushtetutshmërinë, duke evidentu dy shkelet kushtetutës në vetëm 50 ditë të qeverisjes. Na është dashur punë shumë e madhe që Kosovën të heqim izolimin për Kosovën, të kthejmë partneritetet me vendet kyqe, me një seri të takimeve të rëndësishme dhe marrëveshjeve që kemë në nënshkruar dhe cilat gjithashtu jemi duke i zbatuar tash dhe plot tjera që janë në proces të negocimit. Gjatë kësaj periudhe kemi menaxhuar mirë në pandeminë, Kosova tani merret shembull, kemi bërë edhe një përvojë në këtë drejtim me institucionet tona arsimuar të shëndetësuara tani të përgatitura për të menaxhuar këtë situatë. Në fushën e arsimit janë zhvilluar dhe modalitetet e ndryshme për të organizuar arsimin në kohë të pandemisë, ndërkaq plani i rimkëmes ekonomike është padyshim ndër planet më të mira në rajonet dhe me gjërë sa i përket ndihmës së bizneseve dhe qytetarëve për të kaluar situatën me pandeminë. Kemi ndërmarr edhe tani janë fuqi vendime të rëndësishme që lidhen me menaxhimin adekuat të buxhetit dhe me ndaljen e abuzimit me buxhetin e shtetit. Po i përmendi tri prej tyre që janë më kryesorët. E para, vendimi me cilën ne kemi ndalu të gjitha prokurimet një burimore që janë bërë në prinsionet të ndryshmin kundërshtim me ligjin, cilat janë ndalë plotësisht, edhe tani çdo lloj prokurimi, edhe kur ka nevojë për prokurim një burimor, duhet të arsytohet dhe të merret vendim veç e veç. E dyta, ke marrë vendim që të ndale çfarë do blerje e makinave, e veturave, të bëjmë inventarizim të plotë të veturave në krejt të qeverisë dhe agjensit varëse të qeverisë, edhe të rishpërndajmë ato si pas nevojeve që kanë institucionet, duke vendos edhe indikator kyç me cilin i përcjellim në shpenzimet e tyre dhe përdorimin e tyre efikas. Në vendim tjetër që gjithashtu i kursen buxhetit të shtetit dhe ndihmon ekonominë, qindra mijëra euro, miliona euro gjatë vitit, janë ndalimi gjitha punëtorive jashtë vendit në mënyrë që ne gastronomisë vendore dhe biznesëve vendore t'ju ndihmojmë gjatë kryerjes së këtyre punëtorive të ndryshme, qoftë nga institucionet e vendit e qoftë nga donatorë. Kemi punu shumë në kthimin e ligjshmërisë. I kemi pa vendime që kemi marrë javën që shkoi. Në administratën tatimore të Kosovës, na është dashur të marrim vendim për të liruar nga detyra drejtorin aktual dhe për të caktuar një ushtrues detyre derisa të kryen procedurat e nevojshme. Ky vendim është plotësisht në përputhje me ligjin, mbi bazën e arsyeshmërisë që e ka sjellë Ministria e Financave, ku theksohet qartë që Zoti Morteze, gjatë kohës sa ka qenë në këtë pozitë, ka ndërmarrë një varg veprimesh që përmbushin kushtet ligjore për lirimin e tij nga detyra për shkak të paaftësisë ose sjelljes së keqe. Dhe më konkretisht, ka miratuar rregulloren për organizimin e brendshëm të administratës tatimore të Kosovës në kundërshtim me ligjin
për kacë. Pa marë pëlqim për aprak nga ministria për kacë dhe pa proceduras në zyrën e kryeministrit. Arsyeja tjetër, ka shpallë konkurs për vendet lira pune, tri pozitat të zërën drejtorit përgjithshëm, ku ka emru shtruz dhe tyre dhe nuk ka sistemu ish zëvend drejtorit e ti, cilët i ka konsideru tepric. Ka bërë levizin e shpesh të stafit nga pozitat e tyre në pozitat tjera dhe ka shkaktuar paknësi të madhe duke degraduar zyrtarët e kësaj agjencie në pagat e tyre. Edhe tjetra, gjitha këto shkelje janë konstatuar edhe në mendimin juridik të avokatit të popullit të Republikës së Kosovës, në vendimin e avokatit të datës 9 shtatit 2020. Për gjitha këto arsye, ne është dashtë të ndërmarrë veprime për vendosjen e ligjshmërisë në këtë institucion të rëndësishëm. Tek dogana e Kosovës, më lejoni të t'ju informoj, është në procesë si për zhvillimi e konkursit për drejtor të doganës. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të doganës që ka qenë deri të premten, është në procedurë të konkursit. Dhe kemi vlerësu, duke i marë parasysh praktikat më të mira, të shërbimit civil, që të saktojnë një ushtrues detyre i cili nuk është në proces të konkursit. Pra kjo ka qenë arsyeja që ne kemi liruar nga detyra, ushtruesin e detyrës së drejtorit të doganës dhe kemi caktuar një ushtrues tjetër detyre deri në përzgjedhjen e drejtorit. Atë që kam caktuar është njërë nga tri propozime që unë i kam pranuar nga Ministria e Financave. E vendimi tretë që kemi marrë të premten në polici, ku në bazë të raportit të performancës për drejtorin e përgjithshëm të policisë, të dorëzuar tek unë nga Ministri i Punëve të Brendshme, e kam liruar nga detyra drejtorin e përgjithshëm të policisë. Raporti i performancës i ministrit thekson qartë që drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës ka treguar performancë jo të kënaqshme në udhëheqje, në kontroll dhe mbikëqyrje të policisë. Gjithashtu në menaxhimin dhe shpërndarjen e buxhetit të policisë, duke dështuar në arritjen dhe përmbushjen e objektivave dhe qëllimeve strategjike të përcaktuara nga ministri. Në tutje, në raport, theksohet që me planin zhvillimor strategjik të policisë 2016-2020, janë përcaktuar 4 objektiva strategjike për policinë e Kosovës, për cilave ministri vlerëson se parandalimi dhe luftimi i krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe krimeve të rënda, si edhe avancimi i menaxhimit të burimeve njerëzore nuk janë përmbushur si objektiva që kanë qenë në këtë plan zhvillimor strategjik të policisë. Përveç këtyre arsyeve, është vënë re edhe menaxhim jo i mirë i aksionit në Karaqev. Pavarësisht suksesi që është arritur me atë aksion duke i nxjerrë, duke i hequr, duke i shkatëruar ato biznese ilegale atje, duke vendosur ligjshmërinë atje. Me tutje, në raport theksohet se gjatë vitit 2019-2020, dhe kjo besoj është rëndësishme, janë arrestuar 68 pjesëtarë të policisë Kosovës për përfshirje në vepra të ndryshme penale. Vetëm në departamentin e policisë kufitare janë arrestuar 39 zyrtarë policorë. E përkundër numrit kaq të madh të lartë arrestimeve brenda departamentit të policisë kufitare, nuk është bërë asnjë ndryshim në menaxhimin e lartë, në menaxhimin e lartë të këtij departamenti të policisë. Në tutje, drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, ish drejtori, zoti Çalaj, me datë 19 shtator 2019, në kundërshtim me legislacionin që rregullon procedurat e hartimit të akteve ligjore dhe nënligjore, e ka ndryshu organogramin e policisë së Kosovës, pa kaluar farë në për procedurat ligjore si pas regulores 02-2017 për organizimin dhe sistematizimin e vendeve të punës në policinë e Kosovës, dhe të njëjtin organogram nuk e ka publiku asnjëherë, duke mbajtur të fshehtë nga ministri pasus në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe nga publiku. Këto pra janë arsye që ne është dashur të ndërmarrim veprime
konkrete në policinë e Kosovës. Më tutje kemi marrë në qeveri një veprim për shfuqizimin e një vendimit e vitit 2010, të datës 26/2/2010, të cilin besoj e keni pa gjithë, i cili vendim pikë së pari është antikushtetues, kur është marrë. Sepse në pikën e parë të këtij vendimi thuhet, qeveria e Republikës së Kosovës, në bashkëpunim me Uleksin, kërkon nga Prokuroria Speciale e Kosovës, që në kuadrë të saj të themeloj një departament special antikorupcion, me qëllim të hulumtimit dhe luftimit të dukurive korruptuese në Kosovë. Ndërka që në pikën e dytë, ja përcakton edhe numrin e prokurorëve, departamenti special antikorupcion të përbëhet nga gjithsej 8 prokurorë, 5 prej cilëve do të jenë vendosur, ndërsa 3 prokurorë do të emërohen nga autoritetet e Uleksit. A di çaj ka mungu këti vendimi? Vetëm edhe emri prokurorëve, edhe me vendosë qeveria, edhe prokurorë se qëfar, kush qëfar bërë. Po shtetet janë të ndara, qeveria ka punën e vetë, drejtësia ka punën e vetë. Arsyeja dytë pse kemi shfuqizu këtë vendim, është që përmes këti vendimi, brenda policisë Kosovës, janë kriju struktura jo ligjore, jo në përputhje me ligjin për polici, jo institucionale. Ju garantoj që ne do të kthejmë ligjshmërinë, si pas organizimit ligjor që ka policia Kosovës në përputhje me kushtetutën e vendit. Policia Kosovës do të jetë plotësisht në dispozicion të organeve të drejtësisë, edhe në koordinim edhe me partnerët në ta ndërkombëtar që ne kanë ndihmu gjatë gjithë këtyre viteve, do të punojmë shumë që të kryjmë të gjitha obligimet që kemi. Unë ju garantoj, edhe ju bëdhe qytetarëve të vendit, që jemi të vendosur që të kthejmë ligjshmërinë. Dhe më lejoni t'ju them që, me një shprehje që përdoret shpesh, nuk keni pa gjë akoma sa i përket vendimeve për kthimin e ligjshmërisë. Nuk keni pa gjë akoma. Kaq për këtë çështje. Tash po punojmë në buxhetin e vitit 2021, po përgatitemi për rimëkëmbjet ekonomisë. Besoj që këtë vit do ta përmbyllim mirë sa i përket relativisht mirë duke pas parasysh situatën me pandemi dhe me problemet ekonomike që ne ka shkaktuar pandemia. Jemi bindur që deri në fund vitit do të arrijmë që të fusim në ekonomi komplet fondin për rimëkëmbje ekonomike për 365 milion, rreth 207 milion tani më veç që kemi futur në ekonomi dhe presë që sapo të vinë mjetet në buxhet i shpërndajmë përputhje me planin për rimëkëmbje ekonomike që kemi miratuar. Shfrytëzoj rastin që të ftoj deputetët që sa më parë të procedojnë edhe ligjin për rimëkëmbje ekonomike, i cili është një ndihmës shtesë pastaj për ekonominë. Dhe përmes fondit për rimëkëmbje dhe ligjit që presë të miratohet në kuvendin e leximit të dytë, ne do të arrijmë që deri në fund vitit të kompenzojmë plotësisht ekonominë me 8-10% të vlerës së brutoproduktit vendor dhe do të parandalojmë rënien ekonomike të parashikuar në qershor prej -11-12%, ndoshta të përgjysmuar -3-5% deri në fund të vitit, që është sukses i jashtëzakonshëm kur shoh vendet në region dhe në Evropë që përballen me rënjët ma dhe ekonomike, të cilave në fakt do t'ju duhet nështa vite për të rimëkëmbër. Ndërko që ne, si pas planifikimet që tani me kemë bo në buxhetin e vitit 2021, ne në vitin e arshëm, në 2021, e kthejmë gjendje në plotë sa për këtë buxhet dhe rritjes ekonomike ato që kemi pas në vitin 2019, që është hapi madhë. Për një vit, dy vite mrapa, ne ta rimëkëmbin ekonomi, ta kthejmë aty ku ka qenë dhe të levizim me tutje për para. Dje kemi pas në diskutim gjatë me ministra, në orë të vona të mbrëmjes, ku kemi diskutu edhe njëherë, kornizën e përgjithshme të bugjetit, prioritetet tona për bugjetin e vitit 2021, për të dakordu që atë bugjet që i kemi ta shpërndajmë në përputhje me nevojat më urgjente që kanë qytetarët
e vendit. Jam i kënaqur të them që do të nxjerrim një buxhet i cili e rrugën qëndrueshmërinë financiare dhe fiskale të vendit. Jemi tani në diskutime për të hyrë me një program me fondin monetar ndërkombëtar që do të na ndihmojë të zhvillojmë indikator për të përcjellë performancën e buxhetit gjatë vitit të ardhshëm. Është pozitive gjithashtu që në buxhetin e vitit 2021 do të vazhdojnë të gjitha projektet që janë në nivel emisive, pra nuk do të ndikohen nga rënja e të hyrave për shkak të pandemisë. Nuk do t'i prekim pakët në sektorin publik, për shkak se është ndërtu tani me një kornizë qëndrueshme e buxhetit. Prioritetet tona do të mbeten sigurisht menaxhimi i pandemisë, ofrimi i arsimit cilësor në kushtet të pandemisë, po edhe projekte tjera, kapitale që janë në vim, projekte që janë që borojnë nga marrëveshja e Washingtonit, do të subvencionojnë fuqishëm prapë bujqësinë. Jemi duke zhvilluar tani edhe projektet konkrete që do të bëjnë pjesë e planit të investimeve të Bashkimit Evropian, një plan bukur, ambicioz për 28 miliardë euro për Ballkanin Perëndimor. Besoj që gjitha këto do të krijojnë ambientin e duhur për një rritje ekonomike solide gjatë vitit të ardhshëm në mënyrë që ne të dalim me trend pozitiv gjatë vitit 2021. Fokusi jonë do të jetë kthimin e ligjshmërisë pas një kompromis, edhe koncentrimin në menaxhimin e pandemisë, edhe pastaj fokusi kryesor në zhvillim ekonomik për të kriju vende të reja të punës në këtë ekonomi për numrin e madh të rive që kemi. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes, faleminderit, faleminderit që radio televizionin tani. Kryeministër, fillimisht të shkarkimi i zotit të drejtorit policisë faktikisht ka pasur kritika nga partia opozitare se e keni shkarku si lloj hakmarrje për Haki Rugovën, arrestimi i tij që është bërë ditë më parë. Edhe e dyta, sa i përket Lajçakut, dje ka pasur insistime nga gazetarët për me sqaru këtë pozitën e qeverisë sa i përket deklarimit të zotit Lajçak që thotë duhet përfshihen ndryshime kushtetuese për asociacionin. Në fakt, ka pasur edhe një sqarim nga zyrtari Zëllëmsi Bëjës, që thotë kur janë duke negociuar dy shtetet, duhet marrë parasysh rregullimet e nevojshme ligjore dhe kushtetuese për asociacionin, është fjala. Insistojnë që të bën ndryshime kushtetuese për asociacionin, ndërsa dje keni deklaruar ju që nuk preket uniteti i Kosovës, a mund të na specifikoni a duhet ndryshohet kushtetuta apo jo për asociacionin? Faleminderit. E para, lidhur me deklarimet për drejtorin e policisë, nuk ka asnjë lidhje ky veprim joni me ato që i përmendit ju. Është deklarimi i partisë opozitare, çështje të tyre. Unë i përmenda, besoj, në detaje arsyet pse janë marrë këto veprime. E dyta, ne jemi në proces të dialogut me një platformë qartë, cilën e kemi prezentuar gjërësisht, edhe në kuvend, edhe para qytetarëve, edhe para shoqërisë civile, edhe para medjave disa herë, dhe dialogu do zhvillohet vetëm në ato parime. Ato parime janë qarta. Nuk preket integriteti territorial i vendit, nuk preket karakteri unitar i shtetit të Kosovës, dhe kjo i përjashton plot çështjet të tjera, edhe marrëveshja duhet të jetë gjithëpërfshirëse, obligative, me pikën e parë për njohje reciproke. Ose mrim një marrëveshje të tillë, ose nuk ka, fatkeqësisht, nuk mund të ketë marrëveshje fare, dhe Kosova, Serbia vazhdojnë si dy vende fqinje që nuk e njohin njëra tjetrën. Kjo është përgjigja që mund t'jap në këtë çështje. Pra, asociacioni strike kushtetuta në rast, sepse po insistohet nga Brukseli. Dëgjo, kushtetuta është prek në vitin 2013 kur është ratifikuar kjo marrëveshje. Është marrëveshje ndërkombëtare që ratifikuar me 2/3 në kuvend. Ato që kam deklaruar vazhdimisht, po them edhe sot, që kjo çështje më nuk hapet, por shkriju një obligim i shtetit Kosovës ka shi këti asociacioni. Marveshja përfundimtare, nësa arrijet, mbi këto parime që i prezentova edhe njëherë, duhet të ratifikohet në kuvendin e Kosovës. Nuk preket karakteri unitar i shtetit të Kosovës. Nuk ka kompetenca ekzekutive për asociacioni. Edhe ju e dini që janë bërë publike edhe zotimet e BE-s para sa viteve,
kur është diskutu marrëveshja parimeve e vitit 2015. Natyra Rushi de Televizion 7, kryeminist, rrezikon në qeveri nëse si në shtroni kërkesave të Lajçakut, po ashtu pse keni marrë vendim tash me shu task force-n antikorrupsion, keni qenë pushtatet në vitin 2017, kur zoti Mustafa ka qenë kryeminist, pse ka toleru diçka antikushtetuese deri në këtë kohë? Faleminderit. Për të parën, unë nuk i nështrua mas kujtë, unë i nështrua vetëm kushtetutës dhe vullnetit të kuvendit të Kosovës, qëndrimit të kuvendit të Kosovës, shumicës parlamentare. Këto e në obligimet e mija kushtetutës. Nuk e di pse interpretonin atë drejtim. Ne jemi në proces të dialogut, mbi parimet qartë, cilat parimet duhet të thënë, që janë pranua dhe nga partnerët ta ndërkomtarë, dhe mbi bazën e këtyre parimet, jemi duke e zhvillu këtë dialog. E dyta, unë kam lërsu në këtë moment që ajë vendime është i pa përshtash. Unë jam tash në kryet të qeverisë dhe unë i marë vendimet bi bazën e vlerësime që bëj bashkë me bashkëpunëtorët e mi. Valbona prej këtë vës. Zotri Voti, sa me ndani që qështja e asociacionit edhe nëse munde me qujtë në thujza ke blokad e bisedinën mes Kosovës e Serbisë, shko ku i temës asociacionit mundet me pru Kosovën në një pozitë si që ka qenë ajo kër është vendus toksa para disa vitësh, edhe dyta, dje keni marë dhe keni propozu presidentit Hashim Thaçi dekretin për misionin diplomatik në Izrael. Kosova ja ka njësë me një farforme me vendimin e juj me kriju mardhënje diplomatike me Izraelin, me gjithat qka ka marë qeveria Kosovës, Kosova prej këti shteti, prej Izraeli, përshka këse nuk kemi asgjë përveç letrës që është publiku prej Zotin Netanyahu, nuk kemi diqka konkrete për njohjen e Kosovës nga Izraeli. Unë nuk presë që asociacionit të blokoj procesin e dialogut, përshka këse është një dakordim edhe i ndërmjetësit për dialog, që qështja e asociacionit, pra marveshja për asociacionit, është teme mbyllur. Dhe gjithë gjithë që bisedojnë tash, nuk zbatohet asin që sepse vlenë parimi, nuk dakordovim për asë gjithë, dhe i sa nuk e përmbyllën plotësisht marveshjën. Nuk presë që të blokohet procesi dialogut për shkakt të kësoj. Nësë blokohet, ju për shkaktohonin atë. Së më besoj që kemi të tregu mjaft për kushtim për këtë proces duke marve prime shumë të vështira dhe jo populiste në fillim të mandatit tonë. Krejt për kushtimin e kemi të regu që jemi të gatshëm të ullimi në tavolin të dialogu dhe po e bëjmë këta vazhdimisht. Sa për këtë Izraelit, një dje kemi fillu proceduralisht, të ndje kemi procedura si pas ligjet për vendosin e mardhënjeve diplomatike. Njohja nga Izraeli është kry në shtepinë e bardhë, ne tash përbunojmë në konsultim. Ministri i jashtëm është në konsultim me Izraelin, me homologën e saj në Izrael, për të ndjekur procedurat e nevojshme pas ligjeve tona dhe ligjeve të Izraelit në vendosin e marrëdhënieve diplomatike. Faleminderit. Edhe një pyetje fundit, besim këta hire këtë janë Kosova, zotri kryeministër, a mund është me nga tregu, keni paralajmëru aksionesit Karaçevës, edhe kur ka qenë komisioneri Varheli këto, pashtu edhe sa të paralajmërut se nuk keni pa gjë akoma, në qka i bazani që to, edhe janë një farloj fushate, apo janë për një me planet të qeveris për mi përmbush ato kushtet spari për liberalizimin e vizave. Dhe një pytje e dytë, sot ishë kryeministri Mustafa, thotë se do të përbod një farloj terrorin dhe juve përshka këse e një thyrë në tri interpellanca. Apo me ndani që vërtet keni mi zbatu që to planet që i keni dhe qeverisja juaj do zgjatë me mandat të plot përshka këse zhvillimet politike nuk janë fort në favor të kësaj. Faleminderit. Faleminderit, Desnik. E para, aksionin Karaçev pa dyshim që është sukses i madh. Një aksion që ka mungu nështë që 10 vite. Qeveri pas qeverie kanë heqdorë, nuk e kanë marë guximin me hyja se pune. Kjo është vërtet. Nuk e kemi pas asë një më dyshje nga dita e parë, kërë kemi marë mandatin që e punë duhet më ukry, deri se e në bërë për gaditet e nevojshme. Por kur ishe
veprimet konkrete edhe rezultatet nuk është ku deri në fund. Nuk janë kryer gjitha veprimet e nevojshme. Kanë ngecë diku veprimi. Po padyshim ky mbetet aksioni i rëndësishëm dhe do të vazhdojmë edhe më tutje. Tash po punohet me aksione të tjera dhe do të shihni veprime konkrete në javët në vendosjen e lishmërisë. Sa i përket interpelancave, 3-5 janë bërë nga njëti grup parlamentar. Për tema që janë krejtë njëta, të ngjashme. 3 mbahen sot, 2 mbahen ndoshta javën e ardhshme ose në ditë në vim. Unë do t'i përgjigjem kuvendit sa herë që ka nevojë, sa herë që ka ftesë për interpelancë, sepse jam i obliguar sipas kushtetutës të përgjigjem. Kam raportuar 4 herë deri më tash për të njëjtën temë. Do të raportoj edhe sot, do të informoj deputetët e kuvendit edhe sot në çështje që ata kanë ngritur. Do t'ju them gjitha informatat, do t'ju them jo një pjesë të vërtetës, po të vërtetën e plot për procesin e dialogut dhe për temat që janë ngritur sot në interpelancë. Tash, agjendën e kësaj qeveri e keni pa. Do të vazhdojmë me punë për vendosjen e plot të lishmërisë. Unë jam i bindur që do ta çojmë mandatin deri në fund. Nuk shoh asnjë arsye që këtë zhvillime të tjera. Po edhe nëse nesër bie kjo qeveri, unë ju garantoj që vetë edhe me krejt ekipin që kemi marrë, kemi me dalë me të njëjtin integritet personal, siç kemi ardhur ditën e parë në qeveri. Do me lëni punë të mirë. Kur do që e dorëzoj detyrën e kryeministit, ju garantoj që kam ja dorëzu kryeministit tashëm në situatë shumë më të mirë se sa që unë e kam marrë detyrën në fillim të mandatit. Faleminderit shumë.